Përshëndetje miq. Dëshirojmë t'ju tregojmë historinë e ujit Qafshtama, ujit të familjes mbretërore. Pikërisht, në vitin 1932, familja mbretërore shqiptare bëri analizën e disa ujrave në laboratorin e Vjenës dhe mes tyre zgjodhi ujin Qafshtama. Dhe dini pse? Prit pak. Si fillim duhet t'ju shpjegojmë se çfarë është një ujë i mirë dhe roli i tij në shëndetin tonë. E drejtë jo. Një ujë i mirë duhet jetë absolutisht i pastër nga ana mikrobiologjike. Uji Qafshtama ka një pastërti të garantuar nga mbushja drejt për drejt në burim në lartësi 1350 metra përmes linjës automatike ndërtuar nga kompania EHV lart në mal. Një ujë i mirë duhet jetë i lehtë, pra pak i mineralizuar. Krahasuar me ujrat e tjerë në tregun shqiptar, uji Qafshtama është më i lehtë, duke gjikuar nga parametri metja e that shënuar në etiketë. Provoni të krahasoni një vlerë të tillë me të gjithë ujrat që njihni. Një ujë i mirë është i pasur edhe me element kimik të cilët mbrojnë organizmin nga sëmundjet. I tillë është magnezi, i cili sipas studiuesve mban zemrën të re dhe parandalon në sëmundjet e sistemit kardiovaskular. Dhe pikërisht uji Qafshtama ka një përmbajtje magnezi prej 23 mg për litër. Ti pari rrallë ky për një ujë pak të mineralizuar. Ja, pra pse në tryezën e familjes mbretërore pihej vetëm uji Qafshtama. Tani besoj do të mund të zgjidhni mirë ujin që do të përdorni. Dhe në qofë se jeni akoma të pavendosur, nuk ju mbetet gjë tjetër, vetë se të shijoni Qafshtama. Qafshtama, uji i tryezës mbretërore. Sot EHV e sjell në çdo tryezë.